Fillon mos marveshit Kosovë-Serbi. Beogradi zyrtar ka refuzuar kërkesën e zëvëndës kryeministrit njërës dhe ministri punve tjashme të Kosovës Bexhet Pacolli, i cili ka kërkuar të vizitoj Novi Pazarin. Televizionin shtetëror sërb thot se kërkesa është refuzuar nga autoritetet, duke u referuar kornizës ligjore të umnikut. Refuzimi kërkesës është konfirmuar edhe nga ministri serbi mbrojtjes, Aleksandr Vulin. Ky i fundi shprehet se çdo përpjekje Pacollit për të hyrë në Serbi do të ishte ilegale, madje mund të ndiqet penalisht nëse tenton të hyjë në territorin serb. Pacolli ishte ftuar në Beograd ku do të merrte pjesë në një konferencë të Këshillit Kombëtar Boshnjak të Serbisë.